Të rinjtë që opozitës ka ndodhur për dy arsye. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në qershor të këtij viti kanë thirrur Lulzim Bashën dhe Monika Kryemavin dhe në mënyrë të drejtë për drejti kanë përcjell mesazh. Nëse do të përdoret dhunë në 30 qershor, të dyja parti do të klasifikoheshin si parti terroriste, parti të dhunshme dhe Partia Demokratike do të përjashtohej nga Partitë Popullore Europiane. Dhe të dy ka ndodhur rasti pa precedent kur nënkryetari të zonjës Monika Kryemadhi ju hoq live në zërin e Amerikës hyrja për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E dyta, duke i referuar deklaratës së ish kryeministrit Sali Berisha, të 10 partitë që janë në aleancë sot me Lulzim Bashën janë ato parti që në 2013-ën Sali Berisha i quajti aleanca e qelbësirave. Tani, duke i referuar vetë Sali Berishës, a mundet këto qelbësira të drejtojnë një revolucion popullor dhe populli të shkojë pas disa liderëve dhe disa partive, të cilat vetë lideri i opozitës i ka konsideruar aleanca qelbësirave, mund të jetë aleanca qelbësirave e konsideruar nga Berisha prinse dhe lidere i një revolucioni popullor. Një minutë, të lutem, Spaju, të lutem. Atëherë pyetja ka këtë përgjigje, është tërhequr nga pozicionet e saj sipas teje opozita? Është tërhequr nga dajaku ndërkombëtar, pra nga presioni ndërkombëtar dhe nga humbja e mbështetjes popullore. Do të përgjigjesh, të lutem, Spaju. E para herë Kresnik falenderoj për si Kresnik të shkon më pas. Shikoj Kresnik të falenderoj për si të fal. Do vazhdosh të marrësh lutje, vetëm të përgjigjet Kryemadhi. Okej, ja ta mbaroj për ti, ta mbaroj Kresnikun se pastaj. Kam me Monikën, kam me Lulzin. Jo, po unë nuk kam Lulzim Bashën, kam Monika Kryemadhin. Kur t'jel Lulzim Bashën për të ardhur të luta. 50% e protestave bëshën jo, në punojnë që për Lulzimin këtë atruar emision, sot është Monika Kryemadhin. Të lutem, dy gjohë përgjigjene Monika Kryemadhin. Ja, ta marrë, pra ta marrë, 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 ta do të them vetëm diçka për arsye që ne të dy dim. E para një herë, jo vetëm për ty, po për të gjithë, nuk ka pasur asnjë kërcënim dhe asnjë deklaratë, jo nga ambasada amerikane, po as nga roja i derës që hap traun ka ambasada amerikane për të thënë një gjë të tillë. Unë flas për veten time, nuk e di. Çfarë të kërkuan në Amerikë, çfarë të kërkuan në Amerikë këtu? Vazhdo mos utërish në rrugën tënde. Një po se vazhdon rrugën. Dil pra dil vazhdoi rrugën. Po pritur do dal, ç'e kujton ti? Dil pran rrugë. Po pritur do dal, ç'e kujton ti? Se i traftove, i traftove mbështetit në 30 qershorë. Kush të tha që ka traf? Jo, jo, kush u fut shtëpi? Më ke pas ke. Se traftove kauzën. O Kresnik, më dëgjoj një sekond. O Kresnik, vazhdo me 30 qershorë. O Kresnik, të lutem, sepse fan në Washington ty për 30 qershorë. Ma fan, ja keni bërë shumë mirë Tiranën, sepse Tirana është koka e krimit të organizuar, i cili manaxhon trafikun e drogës nga Kolumbia në Europë. Kush? Transmeton komplet trafik. Po prit pra ta mbaroj në Amerikë për mëfar, nëse ti je Amerikan. Amerika është 300 milionë. Do, interesante deklaratë. O ti Kresnik, po dëgjoj se po deklarohem me Monika, kush po tha? Po prit më zot 30 ta them un kush ma tha? Ta them un prit pra më lëri të mbaroj. Jo, jo, prit. Po përgjigjen 30 qofsh. Tani më dëgjoj, eni do vendosim çfarë. Po. Nëse ti flet 3 minuta dhe thua 1 2 3 4 5. Dhe ti kërkon mua emër, jo, unë do të them një argumenti dhe pastaj do të them jo. Jo, po do të them pastaj do të them emrin. Po prit një herë. Ti thua Washingtoni sa vazhdo. Po prit, po prit se a më thua ti që në Washington. Ti traftove në 30 qershor. Jo, jo, se nuk e kam traftuar ose po ti e traftuar ti kishte hyrë në Washington sot. Tani një gjë, nuk o Kresnik nuk do flas për ty, po do flas për ata që të dëgjuan ty. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë të qartë që trafiku i drogave të rënda nga vendet e lindjes largët, Azia, kanë tranzit Shqipërinë dhe në përmjet e saj shpërndajnë në Europë, në Angli, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një, e para, e dyta, tjetra ajo që shumë e rëndësishme, transportimi i kanabisit në përmjet urave ndërkombëtare midis Shqipërisë dhe Greqisë, i cili konvertohet në kokainë në Turqi dhe më pas shpërndajet në Europë. Dy, dhe këto i ke në raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit, i ke në të gjitha raportet e shkruajtura, jo vetëm se ti mos prit që të bëj atasheu kulturori ambasadës amerikane dhe të bëj ty raport për drogën. E treta, po, dhe kjo që duha të them, e treta dhe ajo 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 që duha të them,
Hajde nga Gjermania, ulu ti. Hajde, o presidenti, hajde nga Gjermania, ulu këtu dhe fol. 4 vite ke qenë me Sajmir Tahirin në një qeveri. Po më po kam qenë, po kam qenë dhe kam marrë vendimin që kam iku, se edhe mund tria. Se kishte 6 muaj që më kërkon të fletur. Ju largoi Edi Rama juma. Po më po, Edi Rama na erdhi ana është nesër për të na larguar e ikëm ne Edi Rama. Largoi Edi Rama. Marrveshja, marrveshja. Hajde më, hajde. Pasha Rama, ju i largoi gjithë partitë nga koalicion. Po, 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 prandaj mora 20 deputetun. Se më largoi marrveshja e 17 maj. Tani më dëgjoj edhe vetë me filli 4 duke pas edhe PD-n edhe PS-n e gjithë tjerët kundra. Tani më dëgjoj një sekond. Tjetra. Për sa i përket po ju bëj edhe një shpjegim për vizën e Petrit Vasilit. Se nuk dole Petrit Vasilit nuk i është lëvizja Ramai. Nuk i është refuzuar viza. Petrit Vasilit dëgjoj këtu kresnik. Dëgjoj këtu. Petrit Vasilit nuk i është refuzuar viza ai këtë se nuk dëgjoj. Ulani zonë pak të flasë me tjerë. Petrit Vasilit nuk i është refuzuar viza. Dhe ajo që dua të them është një lojë që është bërë nga gazetar të paguar të Edi Ramës për të iniciuar dhe për të prishur sadopak dhe për të larguar vëmendjen nga vizita që kisha unë si kryetare e LSI-s në departament shtetit, në kongres, në senat dhe në institucione të tjera për të cilat nuk jam autorizuar për të falur, për të folur. Tani tjetra, publikisht të thatë departamenti shtetit Departamenti Amerikan i Shtetit për 30 vjet. Më fal këtë gjë. Ja po ja po ta them unë ty. Ja ta them unë ty. Ja ta them unë ty. Vetingun politik, më ka thënë, vazhdoni dhe mos u tërishni. Dialogu politik, që është shumë i rëndësishëm, sepse pa dialog politik dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për krahi Shqipërinë pa asnjë ekuivok për tu antarësuar në Bashkimin Evropian, sepse Shqipëria është vend që do antarësohet në Bashkimin Evropian. Janë tre kushte dhe ka thënë bëni çdo gjë për të hapur negociata. Në lidhje, dhe... në lidhje me vitingun politik, cila ishte kërkesa e ambasadorit amerikan drejtuar prokurorit përgjithshëm të Shqipërisë. Mund të më thuash para 3 vitesh? Po unë nuk jam të përkthyse që më vjen vizita të ambasadorëve. As më intereson fare se çka kanë thënë ambasadorët. Unë them çka kanë thënë mua për veten time. Unë u flas për veten time dhe tjetra për pasinë gjë tjetër, o kreshtik. Ka një departamenti i Amerikës. Bëni çdo gjë për të larguar Edi Rama, pa kanë thënë Amerikë miq dhe dashamirë është Shqipërisë Amerikës qoftë me vetin. Miq të përbashkët të Shqipërisë dhe shqiptarëve kudo që janë, më kanë thënë. Bëni çdo gjë për të larguar Edi Ramën në mënyrë demokratike. Okej. Në drejtësi. Atëherë. Po më po reforma në drejtësi Edi Rama. Atëherë. Okej, unë kam nevojë për një hapësirë publicitare, të paktën. Dhe me që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo në marrëdhëniet me Amerikën. Do të lutem, por është pastrim ojë kanë një minutë pari ju. Deklaruan, pritni, sepse ka një denoncim tjetër. Po që ajo s'ka asgjë, një minutë. A keni